Si quheni? Viktor, Moska. Keni tokat, keni shtëpi këtu? Jo, shtëpi kemi këte, nuk na i ka zënë lumi, po këte kemi tokat që kemi mbjellë ulli, baçat. Që u nda. Deri në çfarë niveli erdhi uji? Po je, një këtu i zuri, një 2 metra i zuri, këtu një se është gropë që. Kurse te këta që kanë shtëpi këtu, nuk i vajti brenda, po se të kisha dalë më shumë, e vështirë do ishte për ata. Pse në shtëpi s'ka vajtur brenda? Jo, jo, e ka dy kaqe. E ka dy kaqe. Edhe kështu e që vina i një kaq kohë, janë 2-3 vjet që ka e bën atë adetit. S'ke që thua. Juve ju ka dëmtuar apo? Jo, jo, jo. Jo, ullinj që kemi ne s'ka që i bën ullinjve fare. Ja, ullinjë portokalle ato. I lanë shiu prapa, s'është problem. Po këta që janë me shtëpi, këta rrezikohen. Keni merak për shumë se mund të kjo situatë përsëritet? Ka mundësi, dhe në janar ka bërë vaki që punë, që ka ardhur. Bile ka vite, për vitin e ri, vajti 5 ditë pa bërë që e trenit, na zuri të Novoselë. Sa dhe xhadia, mu makina s'e qarkulloni fare. Edhe në xhadi. Po sigur, që kur u bë që e trenit, u sigurua në Novoselë. Se kështu, tash i zë andeja poshtë. Dardhez, Bishan, këto. Fitore, pa kogje.